do të shkojmë tani në Pogradec. Falimentimi një fasonerie atje kanë nxjerrë në protestë disa prej punëtorëve. Ata ankohen se nuk do të mund të përfitojnë asistencë sociale nga shteti pasi fasoneria nuk ka paguar sigurimet shoqërore prej 5 muajsh. Protestën po e ndjen nga afër gazetaria jonë Dorela Çule. Dorela, përshëndetje, çfarë pretendojnë dhe çfarë kërkojnë punëtorët e fasonerisë? Përshëndetje Monika, në fakt bëhet fjalë për rreth 30 punonjës të kësaj fasonerie, të cilët në mënyrë të befasishme teksa i janë drejtuar vendit të tyre të punës, kanë gjetur derën e mbyllur, ndërsa kanë mësuar se kompania dhe punëdhënësit tyre kishin shpallur falimentin për filialin që ndodhej në qytetin e Pogradecit, një fasoneri që ka nisur të operojë pikërisht në këtë qytet disi më tepër se një vit më parë, e ku punonjësit kanë qenë të punësuar me kontrata një vjeçare, ndërkohë që nuk kanë pasur asnjë sqarim sa i takon mbylljes së punës së tyre. Nga ana tjetër, ata kanë zbuluar gjatë verifikimit të dokumentacionit se prej 5 muajsh nuk u ishin paguar sigurimet, ndërsa kanë edhe një pak të pamarë. Gjithsesi, të shqetësuar nga kjo situatë që jo vetëm i le të papunë, por edhe nuk ju le kohën e mjaftueshme për të siguruar një vend pune tjetër, ata duket se problemin më të madh kanë pikërisht problemin e mungesës së pagesave të sigurimeve, që do të thotë se ata nuk mund të përfitojnë asistencë. Gjithsesi, ne kemi komunikuar edhe me përfaqësues të kompanisë e cila ka selinë e saj në kryeqytet, të cilët kanë deklaruar se sapo të munden ata do të paguajnë të gjitha detyrimet e tyre në raport me punonjësit dhe se gjithë situata është krijuar për shkak të falimentimit që ata kanë pasur në qytetin e Pogradecit, ndërkohë që kompania furnizohet me porosi apo merr porosi nga tregu evropian, duke furnizuar kështu me prodhime vende të ndryshme të BE-s. Faleminderit Dorela Çule.